Mjekët dhe infermierët e infektivit do të vaksinohen të parët. Rama thotë se dozat e para vijnë në fillim të vitit tjetër. Injeksioni do të bëhet në stadium. Të krishterët festojnë lindjen e Krishtit, mesha mbahen në pranitë një numri të vogël besimtarësh, ndërsa kufizimet boshatisën sheshet. Pandemia shuan atmosferën festive të krishtlindjes edhe në botë. Papa Francesku bën thirrje për të dhënë fund lakmisë dhe padrejtësive. Forcat rene arrestojnë një 45-vjeçar që qelloi me armë mbi policinë. Agresori plagoset gjatë shkëmbimit të zjarrit, por është jashtë rrezikut për jetën. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ në televizionin kombëtar Vizion Plus. Mjekët e spitalit infektiv do të jenë të parët në Shqipëri që do të vaksinohen kundër koronavirusit. Gjatë një takimi me personelin shëndetësor në ditën e krishtlindjes, Rama tha se vaksina pritet të vijë në fillim të vitit tjetër. Ndërkohë, gjithë procesi do të zhvillohet në stadiumin e Albania për të shmangur radhët. Kryeministri Dhjetor ka njoftuar se në fillim të vitit ardhshëm në Shqipëri do të mbrinë dozat e para të vaksinave kundër koronavirusit. Në ditën e krishtlindjes, shefi i qeverisë ka zgjedhur të udhurojë lule mjekëve dhe infermierëve që punojnë në spitalin COVID-1, duke premtuar se ata do të vaksinohen të parët. Po jam shumë i kujdesshëm në fjalët, por jemi shumë afër përmbylljes së një se një marrëveshje me disa komponentë për vaksinën, kështu që besoj që në fillim të vitit do të kemi edhe dozat e para, dhe dozat e para sigurisht janë për ju, edhe do hidhet me short dhe bëj përpara në jada për të bësh titanë. Kryeministri ka shpjeguar se negociatat për vaksinat janë vështira, por qeveria shqiptare po bën çdo përpjekje për të siguruar dozat e nevojshme. Pavarësisht marrëveshjes me kompanitë, me Pfizer, jemi shumë afër dhe me AstraZeneca, që besojmë do aprovohet brenda vitit, tani brenda këtij viti, vaksina e Oxfordit, edhe më modernën jemi në diskutim, dhe pastaj duhet që të merren vesh shteti me shtetet e tjera. Se u fol këtu për Maqedoninë e Veriut për shkakun, po ato janë 100 doza që Bullgaria ka deklaruar që do t'jap, por Maqedoninë e Veriut njësoj si për ne. Derisa vaksinat mbrin në vendin tonë, qeveria po përgatit ambientin ku do të kryhet vaksinimi. Kemi filluar të adaptojmë një projekt tek stadiumi e Albania për vendosur gjithë ekipet që do bëjë vaksinimin, se siç kemi dëgjuar dhe nga të tjerë dhe që nga kanë sugjeruar në mjedis të hapur, është shumë më mirë për të pasë edhe rradha të kontroluara. Ndërka i shefi qeverisë ka lajmëruar se së shpejti spitali infektiv do të shëmbet për të ndërtuar nga fillimi, pasi janë siguruar fondet. Ndryshimet që ka pësuar virusi SARS-CoV-2 janë të shumta, por varianti zbuluar në Britani si pas ekspertëve është me transmetueshmëri më të lartë se të tjerët. Megjithatë, ky mutacion duket se nuk paraqet më shumë rrezik për jetën e të infektuarve. Në një kohë kur e gjithë bota po vazhdon të përballet me pasojat e pandemisë, vetë virusi ka pësuar mutacion, duke ngritur pikpyetje mes ekspertëve për rreziqet që mund të sjellë. Andi Koraçi, shefi laboratorit të mikrobiologjisë në QST, shpjegon se ky mutacion i COVID-19 nuk pritej nga ekspertët ndërkombëtar. Ky virus ndryshon nga virusi i egër nga 29 nukleotide. Lidhet me receptorët e qelizës humane. Është një mutacion që ka dalë nga rregulli, pra nuk është një mutacion i pritshëm. Sot që flasim, domethënë ky mutacion ka pësuar një ndryshim me 29 nukleotide, dhe diku i pashpjegushëm. Burimi se si ka ardhur, akoma do më të nuk dihet, po nga ana tjetër nuk dihen edhe pasojat e këti i mutacionit. Pas ndryshimeve, virusi SARS-CoV-2 është vërejtur të ketë një transmetueshmëri më të madhe, por ende nuk ka të dhëna që vërtetojnë sa i mund të jetë më i rrezikshëm se sa virusi i parë. Ky mutacion e ka bërë virusin më të transmetueshëm. Të dhënat janë kontradiktore, domethënë ka shkencëtar
që thonë është dhe në 70% më I transmetushëm, po ma nuk dim qa efektes ka kjo në sëmundshmëri. Më shqetësuesa është fakti që ky virus me shpejtësi përzullëmson të gjithë virusin original, pra shkaktor, në më thonë, në pjesën më të madhe të dëshmurve vinë nga ky virus. Ky variant I ri COVID-19 u zbulua për herë të parë në Britaninë e Madhe dhe po qarkullon në Europë, ndërsa nuk dihet nëse ka mbërritur në Shqipëri. Prodhimi I vaksinës nuk përqendrohet, domethënë vetëm nga një pikë e proteinës, merr të dhëna nga disa segmente të proteinës apo të RNA-s virale. Megjithatë, çdo gjë është domethënë për të provuar, të gjitha janë në standby, domethënë po pritet po pritën eksperimentet dhe po pritën rezultatet e studimeve. Aktualisht kompania Pfizer dhe BioNTech po bëjnë testime e analiza për të saktësuar ndikimin e vaksinës së prodhuar tek ky mutacion, por edhe tek forma të tjera të virusit që janë shfaqur në botë. Besimtarët dhe krishterë festojnë sot Krishtlindjen në një kohë të mbushur me kufizime për shkak të pandemisë. Mesha ortodokse u zhvillua në mëngjes, ndërsa kryepeshkopi Janullatos u kërkoi besimtarëve të jenë më pranë njëri tjetrit në këto kohë të vështira. Lindja e Jezu Krishtit është kujtuar e festuar këtë të premte në gjithë vendin nga besimtarët e krishterë. Në orët e mëngjesit, u mbajt mesha ortodokse në katedralen Gjallja e Krishtit në Tiranë. Kryepeshkopi Anastas Janullatos, tashmë I shëruar nga koronavirusi, drejtoi ritualet për të pranishmit. Kryepeshkopi I bëri apel të gjithë besimtarëve për të qenë të bashkuar dhe për të ndihmuar njëri tjetrin në këtë kohë të vështirë pandemie që ka mbërthyer gjithë botën. Do të kremtojmë me thjeshtësi, me privim, por edhe me dhimbje për ata që ndruan jetë të vetmuar dhe për sa mbi jetuan mes hidhërimit dhe dëshpërimit, të torturuar nga vështirësitë të shumë llojta. Në kremtimin e lindjes së Krishtit, urimet e besimtarëve ishin për shëndet, dashuri e paqe. Unë uroj një krishtlindje të bekuar dhe të gëzuar dhe me shumë dashuri për njëri tjetrin, duke pasur shumë besim te Perëndia. Është një festë e cila në këtë periudhë të vështirë pandemie është një lajm shumë I mirë që Perëndia është me ne. Uroj të gjithë besimtarët e krishterë ortodoks, por jo vetëm, gëzuar festën e krishtlindjes. Kjo është një festë shumë e madhe për ne të krishterët sepse është lindja e shpëtimtarit, gëzuar. Mesha u mbajt me një pjesëmarrje të vogël të besimtarëve, të cilët respektuan protokollet e sigurisë. Ndërkaq mbrëmjen e seancës, u zhvillua mesha katolike e lindjes së Krishtit në katedralin e Shëmpalit në Tiranë. Edhe në botë festimet e krishtlindjeve u kushëzuan nga pandemia. Kishat si asnjëherë më parë ishin bosh, ndërsa meshat u mbajtën edhe online. Në mesazhin e tij, Papa Francesku kujtoi vuajtjet e miliona njerëzve në botë duke kërkuar që të hiqet dorë nga lakmia. Ky 25 dhjetor në Betlehemin e Shenjt, aty ku besimtarët e krishterë besojnë se ka lindur Krishti, ka mbërritur pa atmosferën e zakonshme në nënhijen e kufizimeve nga pandemia e koronavirusit. Mesnata mbërriti mes lutjesh, ndërsa kishat nuk ishin parë ndonjëherë kaq të boshatisura. Meshat u ndoqën kryesisht online, por disa vende në lindjen e mesme, sikurse në Irak, festuan mes turmash. Panorama u shfaq krejt ndryshe në kontinentin e vjetër, të mbërthyer nga kufizimet veçanërisht për ditët e festave. Papa Francesku drejtoi meshën e krishtlindjes nga Bazilika e Shën Pietrit me më pak se 100 pjesëmarrës dhe vetëm një numër të vogël të kardinalëve e peshkopëve. Zakonisht marrin pjesë deri në 10.000 besimtarë, përfshirë diplomatët që përfaqësojnë në rreth 200 vende. Papa Francesku në fjalën e tij nënvizoi thirrjen për të hequr dorë nga lakmia dhe padrejtësitë. Krishtlindja duhet të bëjë që të gjithë reflektojmë mbi padrejtësinë tonë ndaj kaq shumë vëllezërve dhe motrave tanë, në vend që të ndjekin dëshirën për të pasur sa më shumë. Zoti erdhi mes nesh në varfëri dhe nevojë. Për të na thënë se duke u shërbyer të varfërve, ne do t'rregojmë dashurinë tonë për të. Zoti gjithmonë na don me një dashuri më të madhe se sa kemi ne për veten tonë. Ky është sekreti I tij për të hyrë në zemrat tona.
Edhe në rajon, Krishtlindja është festuar në shtëpi, ndërsa meshat janë ndjekur nga një numër i kufizuar klerikësh dhe besimtarësh. Lideret politik në të gjithë botën nuk e kanë kursyer mesazhet për paqe, ndihmë të ndërsjellë dhe tolerancë. Ndërkohë, kaosi është shkaktuar në portin Dover, edhe pse Franca I hapi kufit me Britaninë e Madhe, ka lënë larg familjeve qindra shoferë kamionësh, të cilët nuk mundën të mbërrinin për fest. Edhe këtë vit Korça ishte destinacioni kryesor për kalimin e festës Krishtlindjeve. Por rrugët dhe sheshet u boshatisën shpejt për shkak të kufizimeve të reja. Pas orës 20:30, banorët, besimtarët dhe vizitorët nga shumë qytete u detyruan të mbyllen në shtëpi dhe hotele. Kremtimin e meshës së lindjes së Krishtit shumë qytetarë kanë zgjedhur ta kalojnë në qytetin e Korçës. Ora është 18:25 dhe ne ndodhemi në pazarin e vjetër të qytetit të Korçës. Si të shihen edhe nga pamjet e ofruara nga kamera jon, pazari është i mbushur I gjithë I plot. Pjesa më e madhe janë vizitorë të cilët kanë ardhur nga qytetet ndryshme të vendit. Pavarësisht hyrjes në fuqi të orarit të ri për kufizim televizjes, ata thonë se kanë zgjedhur qytetin juglindor për shkak të atmosferës festive. Jetoj në Angli, jam shqiptare që jetoj në Angli prej shumë vitesh. Po pse zgjodhët Korçën për të kaluar natën e Krishtlindjes? Sepse na kanë thënë që është e veçantë. Dhe në këtë situatë pandemie që ndodhemi në këtë moment, ku nuk mund të shkosh diku tjetër dhe je kufizuar, dhe doja të vija në Shqipëri të takoja familjen, miqt, Korça ishte opcioni më I dur. Nga jeni? Nga Vushkruja. Po pse zgjodhët Korçën? Pse kishin vizituar asnjëherë? E si po duket? Shumë bukur, atmosfera e mirë. Fakti që në orën 20:30 nuk do kesh mundësi për ta shijuar qytetin. A të vjen keq? Çik problem është po shohim. Por në ndryshim nga vitet e kaluara, këtë herë Krishtlindja për besimtarët përfundoi shpejt. Pas orës 20:30 të gjitha lokalet e bujtinat u mbyllën, ndërsa qytetarët nxituan për në hotele e banesa. Pse po shpejton? Se po shpejton orari. Çu do thot? Rregulloria. Pse po shpejton? Po vajti orari. A zbrapë si policia? Nga keni ardhur? Ta Saranda. Nuk e di, ne kena bëhë 300 km rrugë, me e me festu, me poplë, ne I në mërëna Shqipnizër, la nuk e di. Me korqaret, kroton korqarin a vlezër. Qartë por qëfar erdi policia? Po, po. Dhe qëfar e thanë? Së në thanë gjo policit. Po, mjafto, mjafto prezenca atyre, Kuptohet vetë në vetë. Kuptohet dëshi. O me paguit lekt. Ose? Ose, hajde me ne. Gjithë që ishim ne këtu në restorant, këthishim kohën prezenca policisë. Njërësit dëshi janë të kuptushëm, e kuptojnë situatën, edhe nuk kanë nevojë me forma gjatë. Jemi rikthyer edhe njërë tjetër në pazarin e vjetër të Korçës. Momentarisht ora është 20:45 dhe si që shihet, pazari është I gjithi I zbrazur. Ndërkohë edhe mesha në kishën ortodokse u zhvillua pa praninë e besimtarëve, kurse në atë katolike besimtarët u lejuan. Kufizimi I ri orarit televizjes gjeti zbatim edhe në qytetet të tjera të vendit. Zyrtarisht aeroporti Nën Tereza do të jetë në menaxhimin e kompanisë shqiptare Kastrati Group. Burime zyrtare thonë se marrveshja është arritur që në fillim të muajit dhjetor, por procedura është finalizuar së fundmi me regjistrimin në qendrën e biznesit. Në këtë mënyrë grupi kinez që kishte në menaxhim aeroportin që nga viti 2016 është tërhequr nga ky koncesion dhe sipas të dhënave, aksionet I ka shitur për 71 milion euro. Nga muaji I ardhshëm menaxhimi I aeroportit të vetëm ndërkombëtar do të bëhet nga shqiptarët deri në periudhën e përfundimit të koncesionit. Më pas, qeveria do të vendosë se çdo të bëjë me këtë aset publik. Koncesioni I aeroportit është një ndër më fitimprurësit në Shqipëri. Merë fund arratia e një 45 vjeçari nga Elbasani që qëlloi me armë mbi policinë. Forca speciale arritën të lokalizojnë agresorin e fshehur në pyll e ta plagosi atë gjatë shkëmbimit të zjarrit. I lënduari u dërgua në spital ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Pas në më shumë se 12 orësh në arrati dhe shkëmbim zjarri tërher pas hershëm, forcat Renea kanë arrestuar 45 vjeçarin Josif Kavaja. Ai u kap gjatë orëve të para të mëngjesit në një zonë të pyllëzuar të fshatit Selt në Elbasan, ku qëndronte I fshehur. Gjatë operacionit 45 vjeçari u plagoz nga forcat Renea pasi hapi zjarr ndaj tyre.
ky është momenti kur Josif Kavaja u transportua me urgjencë drejt spitalit Elbasanit. Nën masa të rrepta sigurie, 45 vjeçari u dërguan në sallën e operacionit me një karrige me rrota, ndërsa mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Josif Kavaja sulmoi me armë policin pas ditën e sejntes. Efektivet kishin informacion se 45 vjeçari mbante në banesë armë zjarri pa lejë. Nga të shtënat nuk pati efektiv të lënduar, ndërsa agresori u largua drejt pyllit me shpejtësi. Policia rrethoi zonën dhe i bëri thirrje të vazhdueshme për të dorëzuar, por ai nuk pranoi ndërsa hapi zjarr në drejtim të tyre. Gjatë ndalimit policia gjeti dhe armën tip pushkë dhe një sopat. Mësohet se 45 vjeçari vuan nga probleme të shëndetit mendor. Ky është rasti i dytë në Elbasan ku qëllohet në drejtim të policisë. Më herët forcat Renea vran Lefter Zhidrun, i cili terrorizoi qytetin për orë të tëra. Të shtëna me armë zjarri u regjistruan këtë të premte në qytetin e Korçës. Ngjarja ndodhi në lagjen 17, ku një 19 vjeçar pas një konflikti të çastit që pati me dy persona qelloi disa herë në ajër duke më pas u largua. Nga të shtënat u alarmuan banorët, të cilët njoftuan policinë, e cila gjeti në vend ngjarje 5 gzhoja. Ndërkohë është identifikuar autori, i cili është shpallur në kërkim. Pushtetit në të gjitha nivellet i ndalohet të publikojë punë të bëra që mund të shërbejnë edhe si mjet propagande e parazgjedhjeve. Për 4 muaj kufizime do të shtrihen tek çdo aktivitet e punë publike përveç atyre që janë planifikuar në buxhet. Nga kjo e premte e deri më 25 prill, ditën kur zgjedhësit do të shprehin vullnetin e tyre politik, aktivitetet që synojnë të reklamojnë punën e bërë si nga pushteti qendror dhe i vendor, do të jenë të kushtëzuara nga rregullat e reja që detyron Kodi i Ri Elektoral. Dakordësia e vendosur mes mazhorancës dhe opozitës së bashkuar, tani më e konkretizuar me një vendim të Komisionit Rregullator, parashikon një kufizim të punëve publike, por vetëm të atyre që nuk janë të parashikuara në buxhet ose janë vënë enkas për qëllime elektorale 4 muaj para zgjedhjeve. E thënë ndryshe, ky vendim thuajse nuk e cënon aktivitetin publik të qeverisë apo pushtetit vendor, parashikosa vendimarrjet për investime janë përcaktuar më herët se nga afatet e vendosura nga Komisioni Rregullator. Të vetmet që në këto 4 muaj nuk do të shohim në media janë dhënjet e lejeve të legalizimeve apo shpërndarjen e certifikatave të çdo lloj pronësie. Për urimet e investimeve të tjera të nisura dhe të parashikuara në buxhet, siç është plani i rindërtimit, 4 muaj para zgjedhjeve nuk hyn në kategorinë e aktiviteteve të ndaluara për tu reklamuar. Këtë rregull i duhet i mbiden nga kryeministri, ministrat, kryetarët e bashkive, zëvendësit e tyre e deri te drejtorët e atyre institucioneve që janë edhe pjesërisht me fonde publike. Përshkelja se ndëshkimi administrativ është deri në 50.000 lekë dhe për të ankimit që mund t'i bëjë i gjobiturit në gjykat, gjoba ekzekutohet më njëherë. Si në çdo proces zgjedhor, edhe pse në të shumtën e rasteve nuk është respektuar, ndalohet shfrytëzimi i administratës shtetërore për gjatë orarit zyrtar të punës apo përdorimi i mjeteve të institucioneve përkatëse për qëllime elektorale. Përmbushja e këtij vendimi që anëtarët e Komisionit Rregullator e cilësuan si një gur themeli për një standard të ri të zgjedhjeve në Shqipëri, mbetet për t'u vërtetuar për gjatë 4 muajve para zgjedhor. 5 persona u plagosën këtë të premte në një aksident rrugor në aksin Kukës-Shishtavec. Ngjarja ndodhi pranë një ure ku 3 automjete u përplasën me njëra tjetrën. Nga goditjet e forta u lëndua shoferët si dhe 2 pasagjerët. Ata u transportuan drejt spitalit të Kukësit ku mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën. Shkak për aksidentin dyshohet se u bë shpejtësia e lartë e makinave. Edhe pse Krishtlindja po kalon në një atmosferë jo të zakonshme për shkak të pandemisë, teatri operës dhe baletit mbajti një koncert për festat. Artistët tanë se kryesore mbetet durimi momenteve sa më të gëzueshme në këtë kohë të vështirë. Krishtlindi dhe Barda ishte ky koncerti që teatri operës dhe baletit solli për publiku në vigjilit të kësaj festit të rëndësishme për besimtarët të krishterë. Edhe pse në kohë pandemie, për gati një orë, artistët performuan në hallin e operas muzikë të përzjedhur nga repertori botëror kushtuar kësaj dite. Kjo Krishtlindje festohet ndryshe nga herët e tjera për shkak të pandemisë, dhe për artistët dhurimi i çasteve të bukura në këtë kohë është thelbësore. Menduam të japim disa çaste të bukura sepse çasti është më i rëndësishëm se vetjeta. Ndonjëherë një çast të kthen gjithë jetën mbrapsht, një çast të bën jetën të lumtur. Po jetojmë një kohë shumë të vështirë dhe artin tonë e kemi bërë në një kohë shumë të vështirë. Unë uroj që për të gjithë shqiptarët dhe për të gjithë botën viti 2021 të jetë më i qetë, më i paqë. Muzika qetëson shpirtin.
Muzika shëron plag, kështu që dëgjoni sa më shumë. Por kjo nuk është koncerti fundit që Teatri i Operës dhe Baletit do të sjellë për publikun. Po në masa strikte të distancimit fizik, më 28 dhjetor, Opera do të sjellë koncertin e përvitshëm Grand Gala. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.